Ragip Ibrahimi, punëtor teknik i shkollës fillore Astrid Bytyqe, nuk do të ketë më nevoj që pa ndërprerë ta shikoj orën për t'i rënë ziles, sepse nga sot në këtë shkollë funksionon ora automatike me zile, e cila alarmon për fillimin dhe mbarimin e orëve të mësimit. Ibrahimi thot se kjo orë automatike ja ka lehtësuar mjaft shumë punën e nuk do të ketë më nevoj as për çekanin, me të cilin i godiste parmakët si mjet alarmi, atëherë kur nuk ishte rrym. Nuk ishte rrym të shenoni një qekje që atë shkatë mjera atë në për blindi me një gurja me vëzë me asë të cilare të një hije të gjamë. Pje në atë dytë së pëndojnë dëmëhon arsem, me zile dërës, me zile që si me rrymë, që taj me këto, normal që ma mire ma, se muj mu zonë me nëjë që trapun, kje bje vetë. Si a bojmë gojnë, veç që në olet rrymë ma spedi. Kjo orë automatike është sjellur nga prindi Astrid Hetemi, i cili thot se bashkëpunon me një kompani vendore e cila prodhon zile të tilla dhe ka vendosur që t'ia sjell si dhuratë shkollës në të cilën mëson vajza e tij. Pasi kam edhe vajzën këtu, shkollë kam dashur mja bën një dhuratë së shkolle këtë zile që mja lecua edhe drejtorit pa edhe kurilëve punën e tyre. Ideja ka arsye në shumicën e vendeve evropiane, vetëm e kanë këtë sistem. Edhe një kompani prodhuese që kemë marrëveshje me ta, ata e kanë pasur këta dhe këtë zile kanë bo inovacion vendor, edhe kanë pasur arsyeshme që mja pru shkollës të, që mja lecu punë. Zilja e ka një sistem autonom që punon në dy orare, se i kanë në orarin 40 minuta dhe 45 minuta. E ka disa pulla të që prejken, nëse është orare për 45 minuta, bëhet ndryshimi i saj. Edhe zilja do të thotë njëherë është programohet, edhe normalitikisht është punon tash të tutje pa problem. Edhe ditët pushimit nuk funksionon zilja, edhe ditë kur bëhet ndryshimi ore, tash nuk e di a ka më ndryshuar apo mbet ora kështu, por kur bëhet ndryshimi ore ndryshon vetë zilja orare. Të nuk ka nevojë ndërhyrje fizike për këtë punë. Ndërsa drejtori i shkollës thotë se ka pasur raste kur është zgjatur ora mësimore, ose edhe është përfunduar para kohe, si shkak i ziles manuele, kurse tani nuk do të kenë më telashe të tilla. Donacion, po ky nuk është vetëm donacioni i parë, ti është donacion, kem pasur edhe dritat të cilat ne ka bënë te shkolla e, më dhe te klasët e fatosave të vegjël parashkollor. Do thotë një kontribut i tij që e çmuam mjaft. Do thotë edhe kur s'ka rrym, kjo është funksion, kjo zile, kështu që e ka lecu me një fjallë punën edhe të kurira, po një kësisht edhe asimtartë që do shta në herë e din kur mbaron apo kur s'mbaron zile. Dhe këta shumë shka funksionu? Ka funksionu mirë, po e kon fjallën, ndoshta me munges, vënes 2 minuta, 3 minuta, e tash është strikt, është e programume, kur mbaron e ora, do të 20 minuta, fillon e ora tjetër edhe kështu me radhë. Kështu që jem falendrues shumë. Mendojmë që edhe donacione tjera do të kemë, po ky një donacion i një prindit që vërtet e çmojmë shumë. Vlera e kësaj zileje në tregun vendor e kap shumën e mbi 500 eurove.